Partitë opozitare nuk po pajtohen me krijimin e gjykatës speciale, e cila do të merret me krimet që pretendohen të jenë kryer gjatë luftës së ushtrisë lirimtare të Kosovës. Aleanca për Ardhmërinë e Kosovës dhe Lëvizja Vetëvendosje vlerësojnë se themelimi i kësaj gjykate do ta degradojë luftën e UÇK-s, duke u zotuar se do të votojë kundër kësaj gjykate. Por qëndrim të njëjtë, partia Ramush Haradinaj dhe ajo e Visar Ymerit nuk pritet të kenë edhe kur bëhet fjalë për bashkëpunimin me këtë gjykatë. Në AAK thonë se gjykata speciale ka për qëllim të dëmtojë luftën e UÇK-s. Shefja grupit parlamentar të kësaj partie, Donika Kadaj Vojupi, ka thënë për Tribuna Channel se kjo parti e vlerëson të dëmshme për vendin krijimin e kësaj gjykate, prandaj sipas saj AAK do të votojë kundër. Kjo do t'i kushtojë shumë Kosovës edhe në kuptimin e imazhit, edhe në kuptimin e përpjekjeve që të bëhet një balancim të mjet luftrave të fundit në Ballkan, balancim që është i pa drejti, pa kuptim, që do të sjellë proceset të gjata, të shtrenta për bugjetin e Kosovës, të cilat sigurisht që kofet në fond nuk do të sjellin asgjë më shumë, përveç se një njollosje të një lufte të pastër dhe të një përpjekje për çlirim. Pavarësisht këtij qëndrimi, deputetja Kadaj Bujupi ka theksuar se AAK do të bashkëpunojë me organet e drejtësisë, duke aluduar në bashkëpunimin me këtë gjykatë. Grupi parlamentar i Aleancës voton kundër kësaj gjykate, sepse konsideron që është dëmshme. Sa i përket bashkëpunimit me drejtësinë, qoftë vendore, qoftë ndërkombëtare, Aleanca ka dhënë prova edhe në të kaluarën që ne kemi respektu drejtësinë edhe vendore edhe ndërkombëtare dhe kemi bashkëpunuar çdo herë. Prandaj këtu nuk është çështje e individëve brenda Aleancës, është çështje një koncepti i cili është i dëmshëm për vendin dhe prandaj e kundërshtoj. Nga ana tjetër, shefi i grupit parlamentar të Lëvizjes Vetëvendosje, Glau Konjufca, ka thënë për Tribuna Channel se krijimi i kësaj gjykate do t'ia humbë pavarësinë sistemit të drejtësisë në Kosovë. Sipas tij, me krijimin e gjykatës speciale drejtuesit e institucioneve në vend po i shesin vlerat të luftës së UÇK-s. Por kush e ka menduar që 15 vite pas çlirimit të Kosovës, edhe pas këtij procesi, Kosova si e vetme për gjitha vendeve këtu në rajon, edhe njëherë në mënyrë speciale do t'i nënshtruhet një lloj të ri të hetimit, të gjykimit, të ndëshkimit të këtij procesi gjyqësor. Dhe unë nga ky kontekst, duke pas parasysh edhe karakterin e luftës që ka ndodhur në Kosovë, me qëras Kosova ka qenë ajo që ishte e sulmuara, pe në Kosovë është bua apartheidi, Miloševiqi gjatë viteve 90, më pas taj ka kulminu në gjenocid. Konjufca mendon se kjo gjykatë do të sjellë dëme të pariparueshme për Kosovën, por sipas tij po krijohet sistem paralel i drejtësisë. Gjykata speciale që do të krijohet në 5 dimensione shkakton paralelizëm shtetin e Kosovës. Në gjykatën supreme, në gjykatën themelore, në gjykatën e apelit, në gjykatën kushtetuese. Tash jo vetë që do të ndohen ata gjyqtarë ndërkombëtarë, po ata do të rrinë aty, po tre tjerë do të vinë, edhe krejt paneli veçanë do të jetë i gjykatës kushtetuese, që është kushtetusja e specialis. Do të jetë një kushtetuse e specialis, që nuk do të ta kontrollojmë ne, që nuk do të jetë në sistemin tonë. Edhe ombudspersonin e vetë, që nuk do të jetë i Kosovës, po do të jetë i tyre. Në këto 5 dimensione, shkaktojmë paralelizëm rrana shtetit Kosovës. Edhe kjo është ketë jashtë jurisdikcionit të shtetit Kosovës. Qeveria e Kosovës ditë më parë ka miratuar dy amandamente kushtetuese, të cilat i hapin rrugë krijimit të gjykatës speciale. Këto amandamente janë përcjellë në kuvend. Ndërsa ky i fundit, amandamentet e miratuara nga qeveria i ka drejtuar në gjykatën kushtetuese për të parë nëse të njëjtat janë në përputhje me kushtetutën.